Ajo që farë duat të videntoje, kam dëgjuar edhe ambasadorin që dha një intervist këtu tek ju, që tha duhet të zbatohet... të lutem, po më duhet ta them sepse lidhet pikërisht me këtë rast. Pra, izolimi të 41 bis, në mos gabon, që është izolimi të dënuarve dhe i kriminalëve që të mos kenë kontakte me persona jashtë. Bardhi e njëf, si ta shpjegoj pasaj. Është shumë interesant, po ka dhe një gjë tjetër. Gjykata për krimet e rënda tha që Emiliano Shullazi dhe personat e tjerë të pandehur do ta vuajnë dënimin në një burg të sigurisë së zakonshme. Çfarë nën kupton kjo? Në një burg të sigurisë së zakonshme, një i dënuar mund të ketë qasje me gjithkënd, me të dënuarit e tjerë, me persona jashtë, me personel e tjerë e tjerë. Pra nuk është i kufizuar në lirinë e tij në mënyrë të plotë, ashtu siç parashikon ligji. Që citon, ambasadori. Pra në këtë kuptim unë mendoj që nuk është izolim total. Ndërkohë kush e ka radhën pyet ti kush e ka radhën, ha, kur ama kuaj. Pajtohemi tani në një pikë dosja 339 fraksion 1. Është dosja e famshme aty ku është përgjuar edhe kryetari i bashkisë së Durrësit duke folur me pjesëtarët të fisit Avdylaj. Është një dosje me 17 fashikuj deri më tani, llogariteni sa është një fashikull herë me sa mira faqe dalin. Dhe më beso, unë kam lexuar një pjesë të saj, por sigurisht është e pamundur të kem akses në të gjitha materialet. Dhe aty kupton se sa shumë zyrtar të lartë të gjitha niveleve. Ke lexuar vetë këtë? Të gjitha niveleve dhe mbeso për këtë do ta provoj me dokumenta zyrtare, të zyrtar të gjitha niveleve, që nga politika, që nga administrata në nivele të ndryshme, institucione, bota e sportit, pra ka përgjime dhe përfshirje. Po le të marrë ston tani. Nuk mos të marrë ston tani. Gazetari më çafoni. Gazetari. Gazetari. Do ta mbaroj Klodit, ju themi rast për gazetarin. E kam thënë disa herë për ato çfarë nxjerr nga goja ime, sepse sigurisht për shkak edhe të formimit si juriste. Është detyra e tyre që ruajnë sekretin ta mbajnë. Pa diskutim që është detyrë e tyre, un kam arritur të siguroj dokumentat dhe do pra sa zyrtarë ta them unë shpjegim për. Ka shumë zyrtar. Deri, mund të flasim deri edhe në kryeministri. Persona të përgjuar, kaq mund të them. Persona të përgjuar deri në kryeministri. Po deri në kryeministri. Bëni pak lajm të, e ke parë vetë. Jo, jo, dakor, po e ke parë vetë. Zyrtar të kryeministrisë. Zyrtar të kryeministrisë, që flasin në nuk di ç'shëndetim për fakt të gazetarëve, se vetëm për gazetarë. Në librin e tij të fundit James Comey ishte i shefi FBI.